bën vrap apo vetëm stretching, vetëm ushtrime? Ushtrime të ndryshme. Palestër. Po, palestër. Jo, palestër. Jo, vrap, vrap në fakt ka qenë një periudhë që kam bërë vrap një herë në javë, nga liçeni, edhe shijoja shumë. Pastaj ka qenë një periudhë që kam hezur shumë nga liçeni çdo ditë me babin, sepse babi u diagnostikua me një sëmundje zemre, edhe shkua në Gjermani, dhe doktori në Gjermani tha që duhet të ecësh 10 kilometra në ditë. Babi kishte pak vështirë dhe unë kam punuar 2 muaj me babin që t'ja, se tuash, t'ja vënë në qef këtë gjë. Edhe kemi ecur për 2 muaj nga liçeni çdo ditë 10 kilometra. I bëri mirë se po. I bëri erëzëngjësh. Po vazhdon apo? Po tani e vazhdon vetë. Ti sa e mësove babin dhe e leta vazhdoj vetë. Po.